Erdha një herë të shohim këtë rutinë e përditshme, që ke bërë shumë e bukur. Po, dhe të surprizoja pak. Kush të tregoj që? Kush më tregoj? Kur e duhet diçka, e gjej patjetër. Meri, kur do e bëjmë një shooting bashkë? Do me mua... Po bëjmë një shooting bashkë tani? Po, okay. Po të e propozh një herë ti, se më këtë thënë që para disa vitesh ke pas bërë ca foto. Rego, vazhdan. Sot kam sjedhur këtu, sepse është një nga dyqanet më të preferuar të parfumeve këtu në Tiranë. Është një oazë parfumesh, se për mendimin tim, çdo vajzë e bukur duhet të ketë dhe një aromë veçantë. Më ke bërë shumë të lumtur, Xher, që kemi pasur një takim bashkë. Në fillim, mendova të pim diçka dhe pastaj të merrem pak më shumë me parfume. Okej? Okay? Patjetër. Meri, me që unë e ti që ti nuk e pi alkoholin, kam përgatitur një limonadë. Më pëlqen që je i kujdesshëm. Faleminderit. Mësuar? Mësuar. Për ne të dy. Kam njohë që tani një meri të tërhequr, një meri të urtë, kurse atjerë të pash në aksion, do më thënë happy, komplet dhe lumëtur, komplet në botën tëndë. Edhe më vjen mirë do më thënë që pash dhe këtë anën tjetër tëndë. E shofë që bën me shumë dëshirë dhe me shumë pasion. Si të duket, do më ndaloj e ti mua të bëja të punë, se në të dy dhe ishim bashkë? Unë duhet që t'eshe lumëtur, kështu që kur zë bëja një që të tjilë. Je shumë i mirë. Ti si ndjesh kur je atje në set që bën fotografi, çfarë ndjen ose se të pash domethënë që ishe njëri tjetër fare, shumë e lumtur në ato momente? Fotografia për mua është aty ku unë gjej veten, ku jam e lirë. Më e lirë se në çdo vend tjetër, është pasioni im. Sa kohë ke që merresh me modeling tani? Pothuajse 3 vjet. A ke pas gjithmonë ëndër apo ke filluar kështu? Po, që ku kam qenë e vogël. Kam bërë për të parë një reklam ku kam qenë 12 vjeçë. Tani që je përpara kamerave, si e përballon këtë? Tani në siklet më të madh nuk ka. Sa herë jam atje, domethënë që je në qendër të vëmendjes, është pak e sikletshme. Por kjo ishte rruga për të gjetur dashurinë dhe do ta çoj deri në fund. Kur po vinim rrugës, të pash që po këndoje, këndon në dushti? Këngët e preferuar dhe i këndoj, edhe se ndoshta si këndoj ta mam, por me aq sa di, me aq sa mundem, nuk kam turp, do më thënë këndoj, kur jam makinë, kur jam në shpi, kur... Java javës për nëzjera të stajmiri në vërtej se kushje, po, gjyra të reja. Sot u përpoqe që të kaloni një ditë pak më ndryshe bashkë, që të vijë të shifje pak si e kalon ti ditën dhe të rëmbeja në botën time. Nuk e di cili parfum të pëlqeu, por unë e kisha përzgjedhur një për ty. Është përbërë nga lule shumë të rradha, një parfum shumë i veçantë që nuk gjehet kudo. E me që ti je një vajzë shumë e veçantë për mua, do e të adhuroja këtë.
është një dhurat që do të thotë shumë për mua. Dhe ja ke arritur të më bësh të lumtur deri tani, edhe pse është një kohë tepër e shkurtër. Por përsëri ke qenë shumë e veçantë në sytë e mi. Ke edhe ti tani një aromë speciale që sa herë të kujtoj ty të kem dhe një aromë në lidhje me ty. Cheers. Cheers. Të ndjesha veçanë sot, sepse më ke sjellur në një vend tepër special. E ke merituar. Jam vajza e parë që ke sjellur apo? Jam vajza e parë që kam sjellur këtu. Nuk e di, mi ke marrë fjalën. Okay. Më vjen mirë që të paktë më kupton pa folur shumë. Çfarë është dashuria për ty? Dashuria është ndjenja më e bukur që ti mund të kesh për njëri. Ti si më ndon? Unë mendoj që dashuria është gjithçka.